نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Vëllezër të nderuar, xhamat shumë i respektuar, të gjitha falënderimet dhe tër lavdit i takojnë më të drejtë Allahut Dhul Xhelal, i cili është i vetëm, i veçantë, i cili është një tjetër nuk ka përveç tij. Allahu është ai i cili në ka sjellë në këtë dynja për të na sprovu më të mirët ata cilët kanë besu e jenë pëndu e para Zotit jenë dorzu. Allahu na mundsof që të rrugtojmë drejt rrugës ti, duke mos ju shmong, duke mos ju deviju kur njëherë parimeve të ti. Allahu na udhëzof të rinin trejat dhe tritë tanë, bia dhe bitë tanë. Allahu Dhul Xhelal ka mundësi, prandaj i lutemi dhe i përgjerohemi madhrisë të tij. Të dashurit e mi, njerëzit e veçantë që kanë lënë vepra madhështore kësaj njerëzisë, ata qëllimin e tyre kanë pas me arrit kënaqësinë e Allahut, për me realizu kauzën e tij e mi undimu njerëzisë në tukë. Unë e vlazën, sot duat ja o paraces juve dy personalitetet të më dha të cilet i shërbyn njerëzisë edhe shërbimi tyne ka me vazhdu derin kiamet. I pari është Imam Bukhariu. Imam Bukhariu emrin e ka pas Muhammed ibn Ismail, Muhammedi bir Ismailit, çështë ka pas emrin. Ai njeri, ai dietar u rrit jetim. E ka trasheguni pasuni prej babës dhe vet, po ça do të thot me njëjt në prani edhe mburoj nana e tij. Edhe e ka shkollu, e ka udhëzu, u rrit djali, u bë burr kreshnik, ja ka vënë vetit një obligim për mi bo shërbim njërzis, me i selektu, me i të bu të gjitha hadithet që ka jenë sahi, që derin kiamet njërzit mos me dyshu, a ka thonë Muhammed a.s. a nuk ka thonë. Edhe i ka nisë kësoj pune, kjo projekt gjigant, kjo projekt vlazën derin kiamet e mira ati njerit mo nuk ka mundësi mundalë. Nështë ta trupi ti hi e pluhën u bosët, se kjo muhabet para 1200 vjetë është. Mirë për të dashurit e mi, shërbimi i ati njeriut, ndaj njerëzis, e sidomos ndaj islamit, në veçanti, që mi asjel të freskët, hadithet e Resulullahit, alej salatu selam, njerëzimit dhe muslimanve, është i vetëmi Imam Bukhariu, të freskëta. Të fresk këta si kur thu ka thonë pejgamberi alejhi salatu selam. E ka transmitu Imam Bukhariu, ti mos e qaj kukën, a është sahi, a së sahi. Ti vështë du të me thonë, a muj me e mojtë në këtë hadith, a muj une me pranu këtë hadith, që do duhej me mojtë dhe do duhej me pranu, sepse më varët imani për ti. Atër të dashurit e mi, vetëm një fragment i jetës ti, qka do me thonë, kur njeri ka projekt, kur njeri ka cak njët për me mëri. Edhe njerë për hirave, djetaraj, të e mledhë hadithin, të e mledhë nektarin, e ke posi kurse bleta, shko një lule, vjen këthejet në koshere, e pregadit, e prodhën mjaltën, edhe aj ka dole, ka mledhë hadithin, në katëron të botës. Edhe njerë për hirave, tu e jetë, është doshtë me hypë në nije, së rukëtimi, u detyru në përmjet tragetit ose anijes të asoj kohë. Kur u hypa të, një pasager e ka njëft, një dashakeq e ka njëft se kjo është Imam Bukhariu. Edhe të dashit e mi e ka hetu aj që Imam Bukhariu i ka me veti dikon 1000 dirhem.
Nimi dirhem të asojkua si zëtë një post, një shumë, marre mënë se, diqka te për e modhe. Edhe të doshme të mi, tu es, a i faqezi ju, ka doshme bo një trik, që tjertë me menu, që imam Bukhariu, porët ati e ka vjedhë. Qëllëti, qëfar sprove? Djetori i kuës, mu sprovu me laj sprove. Edhe tu es rrugës ani, ajo, ndeti, tu lundru, ka brita i faqeziju. Va, ka fanë mi ka vjedhë dikush, bërën, nimi dërhem, he më zëma keq, u bon halakoma të, këtë një herë ku kanë udhëtunë për anije, dhe sëtë ka, e kujpozhi i anijes, e ka sigurimin me vete. Edhe kanë dalë me i kontrolu, me i verifiku, pasagjertë, kush e ka morë ato? Lëgarite, e kanë kontrolu pasagjer pas pasagjeri, asni njërit nuk e kanë gjetë ato 1.000 dirhem, kur kanë zbritë në breg detit, tash kuj cili e ka kamuflu këtë rast, ju ka afru imam Bukhariu djetarit. Thate, ku i lebre që të 1.000 dirhem të pëti i pote, hemër, thate, i paftyr. Hemër i paftyr, thate, e din ku shumë në? Thate, unë jam imam Bukhariu i cili po mununa me të bu hadithin e Muhammed dhe a.s. Thot, veç mos me vënu në kontekst debatit, veç mos me hinë në gujt njerëzve, i ku mora të 1.000 dirhem, i ku më gjumë deti. Edhe pse të mija t'i në konë. Qërëti, qëllimin e ka posë të doshtu të mi, autoritetin e ti me rujt, integritetin e ti personal me rujt, sa aj po dënë me i të bu hadithët e Muhammedit alayhi salatu selam në biografin e ti apo në CV-n e ti, mos më ju një lus kjo e keqe që me thonë dykush aj është akuzu apo është etiketu me diçka. Subhanallah. Edhe pse e ka prek gjepin e ti, edhe pse e ka humb pasunin e ti, andaj pirolla i qofë si njerës pakate dashmit e mi. E këta njerës që i kanë qëllimet të pastër ta, e destinacionin e kanë të shkrum në kokat e tyne, ku po dojnë me shku, ata në amën të Allahot kanë me mëri edhe shërbimi tyne, ka me qenë prezent në tukë derin kiamet. Allahot dhur gjelale shpërbleft për mundi dhe angazhimin. I dyte, personalitet që i shërbehu kësoj teorie, ajo është vendor. Ajo është vendor, se na tash po himi në epopejnë e UÇK-s. Në 20 vjetorin e sakrificës vendimtare, familjes Jashara i nkryhe me komandantin legendar Adem Jasharin. Vllazën ai e ka ditë se veprimtaria e tij ka më përfundu me asgjësimin e plot. Pse ka bon këto? Pse ka thonë ajna të mësum? Se i madhe i vogël kena mu faru, a progun e shpis shkocë kena mja dërzu. Pse ka thonë këto? Për mja bo me dije shqiptaris, që derin kiamet, munu me qëndru këto, nëse sakrifikojna për të mirën e gjithë mbarshme, të interesit të në kombëtore dhe fetore. Që do të thëtë, e ka reziku jetën e ti, jetën e familjes ti, të fëmijëve ti, 23 anëtor, zbashku me këtë musafire, kush i ka një mu 59 vetë, vetëm neve shqiptarve me na qupe i gjumit, se na këtë gjanë gjumë këshëm pasra. A keni parasysh, kur njeri jo e ka qëllimin e poq, e ka synimin e poster, a i ka dëshira tje me mri, gjolla de, kum pa mri nuk e ka, vetëm për me i shërby njërzisë. E puna e ti pastaj ka dhonë Zoti bereqet që sot të frimumi të lirëshëm e Zoti me rahmet gjithë shahida tanë, gjithë, pe 4 anë të Kosovës, pe 4 anë të Shqiptarisë, ku do që jenë ata, Allahu dhul gjelal ishë përbleft. Allahu dhul gjelal neve na përmirësof se si popull pas 20 vjetë, unë e juve për ju pësë, e ju pëtë në vetë vetën e juj, e pastaj pëtë një fëmijë të juj, e pastaj fëmija të ndë të pysin neve, a kemi kryna emanetin e tyne? A kemi kryna si shtetë, si institucione, pastaj si individ? A runa zotë mos jemi duke shkel, i madhe i vogël, në gjokun atyne burrave, edhe atyne grave, edhe atyne fëmive, edhe atyne njerëzve të mëdhaj, që i shërbehu historisë e do të i shërbehi kauzës tonë derin kiamet. Kjo
nuk dën fjalë, kjo nuk dën koment. Kjo është pa koment. Nuk ka nevojë mu qu në atash edhe mu munu me arsytu, sepse vepra tona e dëshmujnë pohen po, apo johen jo. E Allahu dhu gjela na përmisoft, pasha zotin për kapuja është shumë largë, po për nga joja është shumë ofër. Nashta komplet një ju kemi ra. Komplet një ju, runa zët nuk kemi mujt me realizu emanetin e tyne, por Allahu dhu gjela është aqim shërshëm, është aqim madhë, është mëj madhë i zëtë, ati ka shumë falë, një është, tjetër nuk ka, gjakun e shahidit nuk e lenë për është me shku. Vlazën shumë shahida këtu ka pasë. Vlazën prej vitin 1912, e deri vitin 1999, përmi 175.000 burra gra, fmi, kanë dërdhë gjakë, që ka uza jun, shqipja jun, shahadeti jun, e zoni yn, me jetu në këto troje, derin kiamet. Prandaj, për e zatë zotit, për këti mimberi, për i kësoj hytbje, për i këti mediumi, për i bëj apel të gjithë vëllezërve tonë, të gjithë njerëzve dhe banorëve të këti në qielli, edhe të këti veni të bekumi, insha Allah, që është një ujitur me gjokun e shahidit, të kenë kujdes, e mos ta marrin në përkëmb të dashurit e mi, gjakun dhe mundin dhe sakrificën aty në njerëzve dhe aty në grave, edhe gjithë atë mund që është derdhë për të mirën e njerëzisë të gjithë mbarshme. Pra ndaj, mos e haran edhe ju në doa, edhe në lutje, edhe saherë që ti vrapan, edhe punën, edhe vepran në rrugën e Zotit, e në halalin e familjes, për të asiguru kafshatën e bukës, për të largu haramit, dije si ti je duke e ndërtu dhe duke e nëru, e duke e regullu dhe duke bo ma murë që të inpleqt, tu e nëru, e tu e investu në gjakun e bekum të ty një burave. Por unë azatë, seherë që ti, me dy kom të tu e shkel urdhën e Zotit, e në nëshmon gjakun e tyne, e seherë që ti, e përdor haramin edhe e nënçmon halalin, edhe e nënçmon vëllahun, edhe ja kthen pushkën vëllahut, e ja kthen fjalën vëllahut, edhe e nënçmon dhe e nënvlerëson, dije se ti mënyrë nështë adhe pa vedije, nështë adhe me vedije, nështë adhe pa qëllim, nështë adhe me qëllim, je duke e nënçmu dhe duke e luftu kauzën aty në burave të mdoj, të cilët i pat historia që kanë mu krenu bejt e bijat, nipa, estërnipa, mesa, estërmbesa, inshallah derin kiamet me sakrificën e madhe që e kanë bo bejt e kumbit ton, bejt më të mirë dë vatanit ton, të cilët i ushqyën prindrit të tyne edhe gjysht të tyne me halalin edhe i mësu në frymen e islamit edhe i tregun botës mbar dashurin për vatanin dhe për imanin. Ata ishin një grosh njerëz. Ata ishe një grusht njerëz, edhe zakonisht njerëz punë të mëdhoja nuk bohën me shumicë, po bohën me një grusht njerëz, mirë po pjesa tjetër e njerëzis edhe e shoqinis, ja u kanë bërç atyne, derin kiamet për t'i nëru, për t'i respektu, sepse nderimi dhe respekti nuk bohën sa përsyje faqe për t'u shku edhe për t'u silë rrëdhër vorëve të tyne, për nderimi i vërtetë dhe respekti i veçant, i bohët kur 24 orë jetësohët ka uza atyne, e ka uza atyne jetësohët kur ne i tregojmë botës se jemi të kulturum, të jemi të civilizum, jemi të ndërum, edhe të njëtën ko nuk i bim pishman, edhe nuk i e kom dorë pej parimeve të besimit ton, pej parimeve të traditave tona, pej parimeve të kombi ton, dë vatanit ton, timanit ton, për të cilën për neve janë të pandashme, si kurse është i pandashme shpirti dhe trupi. Si kurse është i pandashme shpirti dhe trupi. U do shpirti pej trupit, trupit du të mja folë gjenozën, u do mori sholën gjenet, Allah e qënë, edhe kështu që ata që të nëtujnë, me në alargu islamin, prej kombi ton, me në alargu traditen e burnis, prej adeteve tona, me në izavencu me një por adete të devijume dhe shprehi devijante, ata janë si kurse ata të cilët munduhen me do shpirtin pej trupi, a i thuhet mo ati njeri, ati trupi i cili është pa shpirt. Vallohi nuk i thuhet. Kështu që vëllazën të dashur, qenja jun kombëtare edhe veprim taria jun në përdiqmerin ton nuk ka mundësi me egzistu, po që se nuk jemi fetar, po që se nuk jemi të rahmetit, po që se nuk jemi të besimit, po që se nuk jemi të patriotizmit në vepra. Veprat dëshmojnë për cilësin tunë, veprat dëshmojnë për punët e tuna, veprat dëshmojnë për kajnanis,
Për këtë arsye ata dy personalitete që i përmenda këtu, Imam Buhariu në fushën e Islamit dhe Adem Jashari në fushën e kombëtarisë, të dashurit e mi, ata ju përgjigjen me vepra tyne kujna, ata ju përgjigjen botënisht fjalës Zotit, kur thot Zoti në Kur'an fa ejne tadhhabun, kaini nis, ku po doni me shku? Edhe na vllazni, ku po doni na me shku? Cili është destinacioni jun? Ku e kena bon jetë na me vënë synin për me shku çatje? Aja, nëse kena qëllimin me shku te knatësia e Zotit, për me arrit knatësinë e Zotit, për me shku në rrugën e Zotit, e me kon rrugën e Zotit, pasha Allah Dhul Gjelal duhet me ndëgju edhe mu ju dërzu mësimeve ti. A i ka mundësi, a i ka mundësi. Pra ndaj, këto jënë thirje të bashkimit, këto jënë thirje të ngritjes e vedijes, të edukimit. A i atje Hafuz Idrizi i Gjamisa Allahgjës në një prej lagjeve të shkupit, i cili ka qenë deri van kryqitet i vilajetit Kosovës në Perandorinë Osmane, a i vlazët e dashur për mi se 12 vjetë gjemotit vetë veç një dersë ja kushmojtë. 12 vjetë, disa të 20 vjetë veç një dersë. Silë në mirë, edukat, pa edukim nuk ka arsimim, pa edukim nuk ka komtari, pa edukim nuk ka fetari, edhe dikur që në gjemotit thujnë o hoqë, a ka mësi me në ndrubë në i temë, në i qka tjetër me në kalzu, edhe të dashurit e mi, a i thët po gjumon tjetër, kur den gjumon tjetër, apet njëtën, dikur pas një kohë e kishin kuptu ata në zonësat e ti, edhe gjemati ti, se duhet me vetë me tërbije hoxhën. Hoxhë, na kemi nevoj halo me mësu, kur u qutë të nesërmen, e ja u spjegoj mësimin e radhës, tha 20 vjetë, apo 12 vjetë, kam hjekë me ju mësu qysh me ju drejtu referencës, qysh me ju drejtu pozicionit, sepse edhe na kur t'i drejtohemi Allahut, du t'me di që shmi ju drejtohemi Allahut. Po edhe kur i drejtohemi pozitës, të cilin Allahut u Gjelal e ka ngrit, në këtë rast Allahut u Gjelal e ka ngrit Zotin e shpis, Allah e ka ngrit mësusin, Allah e ka ngrit hoxhen, Allah e ka ngrit filonin, Allah e ka ngrit filonin, Allah është ai cili ka ngrit njerëzve, Allah është ai cili ju ka dhonë njerëzve. Mos lypi njerit, lypi Allahut, sepse njeri ju ta përmenë, Allahu t'jep edhe gëzohet kur e ndëgjon prej teje që ti kërkon prej ti. Nëse t'jep është rahmet, nëse nuk t'jep është hikmet. Hikmet i bjen urtësi, Allahu e din. Edhe ti e mërvesh mas 20 vjetë se ato të cilin e ke lyp prej Zotit, e Zotit ty s'ta ka dhon, aja ka qenë interesin tënë që i pëtë bëj be 99% pik 9%, 9, jënë njerëzit që kur dolin në fund bregu të jetës tyne, kanë me thonë Zotit, o Zot, shqyrë që ti e ke caktu në ryshe për e asoj që unë e kam ndru apo e kam kërku. Pse vlazni? Sepse Allah e ka dit. Allah e ka dit. Allah e din. Pastaj edhe njerëz të mirë kanë të drejtë me ditë dhe kanë të drejtë me kuptu edhe me pranu. Qofshit faqebardh, vllazën, falemderi shumë për vëmendje. Allah është i vetëm që i din të gjitha. Ai i cili thot, unë i di tanat, ai nuk din. Ai i cili thot, po mundona me i ditë, po mundona me i aqëllu, po mundona me i përafru, po mundona me i mësu, në amën të Allah të shumë prandije se bekuar është. Pa dije nuk ka vllaznive të dije, qëre, pa dije nuk ka vetë dije. Pa edukim nuk ka arsimim, pa fetari nuk ka kombëtari, pa fetari nuk ka kombëtari, pa kombëtari nuk mundum gjallë fetarin me majtë, qërë tash, edhe pa kombëtari nuk mundum me majtë gjallë eksistencen e popullit tonë. Pra ndaj për i zetë Zotit, po ju bëj rigje, po ju bëj apel, letë zëne, u dhe zëne vetën, drejtëne vetën, afrëne vetën, jep një sabër gajret njëri tjetërit, edhe bëni sabër njëri tjetërit. Bëni sabër njëri tjetërit. Po qësë edhe që të fjali edhe pe përfundej. Nuk i bënum sabër njëri tjetërit, s'kena qore pastaj pa i bo sabër shkaut. Po si bëm sabër mikut, nuk i qore pa i bo sabër armikut. Shtu që më mirë në e qëtë dashurit e mi, me i bo sabër vlaut e mikut, e të afrimit, e të dashurit, e njëriu tonë, se s'ko njëri cili nuk o gabime, nuk o lëshime, e mos në përvën Allahu pastaj
të kthehemi në thundrën e egër të armikut i cili me një kom, rën edhe pret se qysh na posilëm. Zotë na rujt, e na mbroft, e na afroft, e na drejtoft, e na boft krenar që jemi besimtar, shqiptar me lejen e Allahut Dhul Gjelal. Qofshit faqebar, falimderi shumë me vëmendje, lutë në Zotin për sukseset e bive dhe bijave tona, për sukseset e bive dhe bijave tona, lutë në Allahum që ti mbulan Allahum më katët e njerëzve, e ju ti qplan, edhe të njëjtë në kote na fal, e të na bashkan, e të bashkum drejt të ardhmes, ta synojmi kënaqësinë e Allahut. Ai që kon jetë Allahun, ai që kon jetë Allahun, ai që kon jetë Allahun, Allahu e mëson, Allahu e udhëzon, Allahu e mbron. Sa do që armiqt e ti munohen me e pengu, munohen në komza me i vënu, po çdo gur që gjuhet në drejtimin e ti, ai e pranon edhe e bën ur edhe i ka përcent gjithë ata edhe kalon më tonë në rrugën e Allahut. Me lejnë Allahot edhe ajë do tjetë faqebardë. E kullu kauli hadhe stakfirullah li wa lekum, i lutëm edhe i përgjerohëm i madrisë Allahot, të na mësej Allahot, të na udhëzaj, edhe dijen dhe imanin të nashtaj, a i ka mundësi, pra ndaj i kërkojmë i falje për vetën time, për juve të dashur të mi, për gjithë kumbin tonë, për gjithë fenë tonë, për gjithë njerëzit që të mbretëroj paqeja, toleranca dhe mirë kuptimi që njerëzit me inteligencat e tyre ta njofin të vërtetën, ta pasojnë të vërtetën dhe ta braktisin të kotën, sa do që të tjertë mundohen të i bojnë asaj marketing e ta lullojnë, sepse e vërtetë ambetet e vërtetë edhe e kotë ambetet e kotë. Kështu Zotja ka dhonë udhën se cilës prandaj neve në takon që me besimin e plot dhe me bindjen e jashtëzakonshme të synojmë kënaqësinë e tij. Ai ka mundësi, i lutëm dhe i përgjerohemi madhërisë së tij. Inna Allahe wa malaikatahu yusallun ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid. Vëllazër të ndëruar, thëtë Zotin Kur'an, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni, ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Allahu na mëmësof të jemi të vërtet në besimin, në qëndrimin, edhe të njëtë në kohë në rrugëtimin tonë drejtë kënaqësisë së tij. Përgatitur me falë farzin, wa aqimus salah.